është qelluar ndaj një personi, ndaj një automjeti, është gazetarja Gjensila Kodra për të na dhënë më tepër detaje. Gjensila, unë të përshëndes. Çfarë informacione kemi për këtë histori tek liçeni i Thatë? A ka persona të lënduar? Pak minuta më parë, një person ende i pa identifikuar nga ana e policisë ka qelluar me armë zjarri tip pistolet në drejtim të një automjeti i cili drejtohej nga 63 vjeçari identifikuar tashmë nga policia si Lulzi Masha, administrator i një shkolle private në kryeqytet. Pas krave të mi, në fakt ka qenë edhe automjeti në lëvizje i 63 vjeçarit, aktualisht tashmë automjeti i tij është hequr nga vendngjarja dhe është dërguar në drejtorinë e policisë së Tiranës për të marrë edhe provat e nevojshme që do t'i duhen grupet hetimor për të identifikuar dhe për të zbuluar kush është autori i kësaj ngjarje, i cili pasi ka qelluar me një plumb në drejtim të automjetit që drejtohej nga 63 vjeçari Masha, në vendin e quajtur si nënkalimi liçenit të Thatë, rruga që të çon drejt pedonales së liçenit artificial, më pas është larguar në drejtim të paktën dyshimet kryesore të policisë janë se është larguar në drejtim të liçenit dhe aktualisht forcat të shumta të policisë janë duke kontrolluar përgjatë kësaj zone apo dhe persona të tjerë të cilët janë në lëvizje përgjatë liçenit, duke qenë se ka një numër të shtuar mund të themi të qytetarëve që lëvizin në këtë zonë dhe janë duke u verifikuar të gjithë nga ana e policisë. Deri më tani, fatmirësisht mund të themi, nuk ka patur persona të lënduar, qoftë 63 vjeçari Masha, administrator i një shkolle private në kryeqytet, i cili lëviste i vetëm me automjetin e tij, ka qenë i vetëm dhe nuk është dëmtuar, mund të themi, si pasojë e plumbave të derdhur në drejtim të automjetit të tij, apo edhe të kalimtarëve të tjerë që ndodheshin aty rrotull. Gjensila, nga informacioni që ti ke, personi në fjalë, çfarë të shkuar e ka? Njihet si person me precedent penal apo jo? Deri më tani, konfirmohet se nuk është person i skeduar, mund të themi, nga ana e policisë për vepra penale, por e vetmja pistë hetimi që është ajo tashmë që po hetohet nga ana e policisë, edhe pse është herët në fakt për të ngritur dyshime edhe vetë grupi hetimor në lidhje me autorin apo me konfliktet që mund këtë pasur ai, e vetmja pistë që po hetohet deri më tani dhe që pritet të merret dhe dëshmia e 63 vjeçarit është ajo e ndonjë konflikti banal apo ndonjë konflikti që 63 vjeçari mund këtë pasur kohët e fundit. Është ende herët si bora, për aq kohë sa nuk ka dëshmuar ende 63 vjeçarin në organet kompetente apo pranë policisë së Tiranës, duke qenë se ai dhe persona të tjerë kryesisht dëshmitar në okular në vend gjarje, tashmë janë shoqëruar për të pyetur. Unë falenderoj Gjensila për këto informacione dhe nëse ka të reja mund të rilidhemi sërish bashkë për të tjera detaje për sa i përket këtij atentati tek zona e liçenit Thatë. Të përshëndesë dashur. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.